Një val protestash të dhunshme të nxitura nga publikimi i karikaturave të profetit Muhammed nga revista satirike Charlie Hebdo, shkaktuan disa të vdekur dhe dhjetra të plagosur në Nigeri, Pakistan dhe Algjeri. Mira musliman shprehen zemrimin për karikaturat dhe dogjën flamurit francez. 4 viktima dhe 45 të plagosur raportohet vetëm në qytetin nigerian Zinder, ku demonstruesit sulmuan 3 kisha dhe i vun zjarrin qendrës kulturore franceze. Në Alger, protestuesit u përplasen me policin, ndërsa marshuan duke kënduar "Unë nuk jam Charlie, unë jam Muhammed". Në Karachi të Pakistanit, 3 persona u plagosën gjatë përleshjeve me policin jashtë konsulatës franceze, mes të cilve edhe një fotografi agjensisë lajmeve AFP. Flamujt francez u dogjën edhe në Peshawar, ndërsa protesta pati në Islamabad dhe Lahore. Flamujt francez u dogjën gjithashtu edhe në Senegal, ndërsa Katari dhe Bahreini paralajmëruan se publikimi i karikaturave mund të nxisë edhe më shumë zemërimin. Departamenti Amerikan i Shtetit i dënoi aktet e dhunës, duke theksuar se e drejta për të shprehur është universale. Yeah.